Goditën me sende të forta, një shtetas dhe qëlluan me arëm zjarin ajer duke prishur qëtësin publike, arestohet njëri nga autorët e dyshuar, shpallën në kërkim dy të tjerë. Gjithashtu arestohet në flagrancë një 25 vjeçar dhe shpallët në kërkim vllai i tij, pasi kanë kundërshtuar me forcë punojësit e policisë. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Shijak arestuan shtetasin me inicialet AK, 52 vjeç dhe bën shpallje në kërkim të shtetasve me inicialet GK, 20 vjeç. KK, 22 vjeç, banues në Shijak, Durrës, me lidhje familjare. Këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin dyshohen se pas një konflikti për motive të dobta, kanë goditur me mjete të forta shtetasin me inicialet DG, 25 vjeç, banues në Shijak, Durrës, duke i shkaktuar dëmtime në trup. Gjithashtu, këta shtetas gjatë largimit nga vend ngjarja dyshohet se kanë qelluar me armë në ajër. Gjatë ndërhyrjes nga ana e policisë dhe gjatë shoqërimit të personave që mund të kishin ndjeni për ngjarjen, e ndodhur shtetasit me inicialet FQ ka kundërshtuar me dhunë forcat e policisë. Në vijim të veprimeve u arrestua në flagrancë shtetasi me inicialet FQ, 25 vjeç, si dhe u bë shpallja në kërkim me vllajt të tij, shtetasit me inicialet AQ, 25 vjeç, banues në Shijak. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë rreth gjyqësor në Durrës për hetime të mëtejshme.